Joe Biden i shkruan letër shoqatës shqiptaro-amerikane. Do të udhëheqim botën. Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden i ka shkruar një letër shoqatës miq të Amerikës me rastin e ditës së falënderimeve. Letrën e ka publikuar vetë kryetari kësaj shoqate, Agim Recepi. Agim, falënderimi është një kohë e veçantë për Amerikën, një kohë për të reflektuar mbi atë që ka sjell viti dhe për të menduar për atë që pritet përpara. Besimi, guximi, sakrifica, shërbimi ndaj vendit, shërbimi ndaj njëri tjetri dhe mirënjohja edhe përpara vojtjeve kanë qenë prej kohësh pjesë e asaj që do të thotë falënderimet në Amerikë. Në fakt, unë kur nuk kam qenë më optimist për të ardhmen e Amerikës se sa jam tani. Unë besoj se shekulli 21 do të jetë një shekull amerikan. Ne do të ndërtojmë një ekonomi që udhëheq botën. Ne do të udhëheqim botën me fuqinë e shembullit ton, jo me shembullin e fuqisë ton. Ne do të udhëheqim botën për klimën dhe do të shpëtojmë planetin. Ne do të gjejmë shërim për kancerin, Alzheimerin dhe diabetin. Nga familja Biden tek e juaja, kudo dhe sido që t'jeni duke festuar, ne ju urojmë një falënderim të gëzueshëm. Zoti ju bekoft. Joe Biden.